Queen Youtubera, Queen Gamera, Mr. Gamecast TV, Unio Media Fonti. Unio Metsi, jena të luqë të GTA 5 me elefant, qërni qëfar elefanti me detaje shumë i mirë, gojën të në kohën e ka qelë, nuk di pëse s'pim shëri lë goja, është mi arras një shkelim gojën, falni që s'mundri me pa, s'mundri me pa, s'mundri juve. Ndikoni, këtë video e bona veç shpejt e shpejt, hajt elefanti e pata elefantin qëtu, edhe pse mos me bota provoj me elefantin pak qka mundet me bo kë edhe a mundet me bo keq njerëzve kë. Oh, si për shembull si tash u qa shpina o të i dhim tash po shkojmë ka dale shumë dyqysh qa po e kde i sa po nisit kë shumë është shumë interesant me pa, a? Nuk është elefanti i madh i vogël është. Po mos shkojmë na qëtu e së përdojnë pak në qytet. Qëtu që edhe po hecim pak në për qytet me ta. Qa ashtu qëre? Ta marrë po ke marrë. Isha allas na shkel diqka se veç të na. Ha, qëri do njerëzët i qëri. Qa thoi njerëzit kur të na shojnë. Ej! Qa o bonja e një mirë. A, deshtam jo vetë. Ka o rruga për Prishtinë? Se ku me shku mi pa do fanca. Ka është? A e ka dini, a bën first person elefanti. Së po bëjka. A bën mi vetë t'i qka ti që pikqyrë gazetën. Më s'pi cigare, ej. A t'ka thonë ty dikosh për shambull mi të qytetit se ki me dek për elefantit. Jo. Së t'ka thonë kush. Normal. Meri pare t'elefant. Elefant hajni. Vrasës. Elefanti vrasës në qytet. Edhe ty të vrava. Sa një, e që A mundet. Së mund është mikë elefantit. Edhe që jëmë elefanti vogël. Nuk mund është mikë. Po shkojmë na. Kështu të ahupim që policinë se na mytë të na policia. Me i plumë. Ma herë deshta me bo një video me elefantin. Sa deshta me bo. U bo në respawn aty në malë. Për njerë më ka ardhë ajo si puma, qka është ajo më ka hungër, me të parë më ka mytë. Ej! Elefanti plazhë, do një medalë foto, foto! Foto! Që, së ka i bo derti që është elefanti këtu. A do medalë foto me mu, ej! Elefanti, arë katës! Do medalë foto, a? Help me? A do në ti medalë foto? Elefanti jegër në qytet. Ah! Kuku i myta, ej! Sa njerë në plazhë! Duhet me myjt ta shumë në kështu. Flej! Flej! Qu? Qu se do nga me lujt mëre? Qu mëre se do nga me lujt? Elefanti ka qef me i nuj. A e di një atë pun. A e përra se nuj. Oh! Elefanti ko ka... Së po i bëj ka dërt uj elefanti t'hi qa. Edhe këto e posh. Ej, së ka i bot, që. Asë për mundë e mi a hi këti në nëllë. Si më smekon uj hiq. Unë ata uj e ku pa hek, njerë të nëj pa ta bot tjetër, veç mës pa ta bot farë gëjqë i qëtash. Hajde alë ty me të vrashë të. Hajde. Hajde. Ku jeni? Tash të shkeli edhe ty. Që qeni, a mundet me vra qeni? Ta myta qenin. Që zonin e femnave i ki. Ate ko? Ate ko ti me zot femnave? I myta njerëz. Ate po shkojnë tash. Cila është rëndë qëto? Ate ty. Ate ko? I një mëre? I një. Së pat nevoj mi a i heq, diq kjo. Së po bon mu. Cili qa cili që kjo elefanti që po bojnë mu me cilë. Aaa, je rrugës me... Qka? A s'kini po kur elefanti jo? A i ka du me mreja? O, ta... Këtë elefanti, lej... Ka dole më burqat buna?
A se zarmë në së takë buca? Pas më mujmë ja hi mo. Përta po. Po, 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 i ka kështu. Ka je, ka je. Aaa, më pështoj. Ku qëfar fati kjo se zaki? Ta shë marrë une pak. Dej sa drejtona, ka je. Hate, ka je. Se së pëmujmë ja hi ma shumë. Së pëmujmë ta hi. Sa të zbona njeri, sa i rondje, po sa të zbona. A mundu mu bo vlo, qështu që e prej 30 minut, o kam vjen kjo mbas, o nga shpet, nga, qështu që po e kam e ngajt kjo. Nga qështu F4 player. Hajde tash, ku shkoj ti, ja ja tash deshte me lujt, hajde. A shkove a? Hade. Hade tash më sik. A deshte me lujt me u. Hajde. A se ki, a i kini daj me telefon të jekër të qytet? A i kini? Jo a. Priti laj me të nesër. Kuku o ngullat qatra. Kuka tjetër. A ti jenë qësajna. Pse nuk përbon mu me cilë shkyro. Kështu thonë aeroplan. Elefant nuk ju mka di. Hajde dhe ti, të shkejla. Hajde dhe ti mos li të zonë mu. Apo me bodi që ka vishë një minut? Mos. Ka dole. Janë ndrun pak në gjyrat që tash. Elefanti, që që ashtu për ndrun? Që ashtu tash. Bon me a i. Ja ku më bërë random. Që tash janë ndrun në gjyrat. Du mi u hungër. Ta është dhëna me dalin që tek me bo shere, apo në se ujnë si më ka e bëje sap, qëre. Ujnë si më të e bëje sap, që ako mërë për... Në gjyra një. Hajde ti. Qëfar cilmit. Mu duft më bëhe 5 elefant për zdy ti, a qita mi undru në gjyrat, puna për me mujt mi ahidi kujna, se kështu së për muj ka njeri kur gjo hiq me bëhe. Apo në kjerin... Apo në kjerin me ndale. Oh, që mërë elefant tis po kishe fuqi qka kjo mërdo? Për ndronë të li farë në gjyrave. Hajde tash. Për shkaj që e me kisha të kjerë. Së mundem mi bo kur zjo njerit. Me kjerë së tu. Qërë kjo një gatë të fojnë telefon. Adeko zamër. Adeko. Ama qatë telefon. Ami qatë përët. Edhe mos shumë o qëtu në lëgje teme. Si të mësë, hadë ti tjetër që e dalë në jogging. A përshë e qëfar elefant jëmë në gjyra në gjyra. A përshë? A? Muj mu bo që ka du, muj mu bo atë zëgë, pës du. Elefant i përmë pëllqen mu bo. A përmë me grojë elefant i kjerin. I shala bon. Ja, së për bon. Vesh pëhi kanë kjer. Qëfar të imi, qërë një qëtë fore. Tan taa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 
në qytet, o të shku mamëre, që livrite zuzën, livrite po shkojmë qytet. A e ki një prit në jara elefantin me gjyra në qytet, a e ki po? Që po të mure, o pet me mu. Ik! S'po mujt mu mja hi. Duhet mu bo pet elefant për me mujt mja hi. Po shkojmë. Nga se na iki qaj, nga se na iki. Ha? Mësik? O, mdull gjaki. Qu elefant? Qu hadhe qatë femen që ku katu e prit dikon? Qyn qo? Ej, qo bani? Qy ku kanë tu përla qëto dyrë? A të në mu përla mo? A fshe, kini mujtë? Pa u përla edhe me pështu ju dyrët. Ama t'ja vjedhe i si kerin. O, qka një me?
Çka mundet me bo qëtu nëse ja vjedhe dikuj në kerin? Që qeni, që qeni? Që qeni? Qeni? Që që njeri në balkon e? A që shpë muj me i në balkon të kë? Hej! Qa ki? Qa e dëshpru? Unë i kom moca, do mi t'jap do pare. Veç lëshom e i qëtu. Lëshom. Lëshom me deportu. Lëshom e i, s'ko mason një me. A dini që du t'me bo? Ta shdu me nej qëtu. Ta shdu me nej qëtu edhe me bo cili kjer vjen mi u bo respawn në mranda në kjer. Edhe si ti bo në respawn në mranda në kjer. Teleport. O, ndi mërë që aku qenë të full. Sa shtash. Opa. Ja, në që tas deshta bre. Deshta aty në të tjetërën. Kone i kjerë qëtu. Por i tash këtu. Këtona edhe s'kanë qare për m'kallu tash kjere. Edhe veç buona një spawn këtu. I rast në njerit në kjerë. Ha ha. Hajde tash kallo kjerë. Jena të e prit kjerin. Kone i kjerën. Hajde se më forat ma shpej. Hajde. Që. Edhe dojmë. Hajde mërë këtona. Hajde po vjenë dikush këtona. Që që kjo që kjo. Që kjo. Mërë me veti. Mërë me veti. Groj se mërë. Ishë më standin. Elefantin. E ki mranda. Ha? A po tutësh, a s'po tutësh. Pak i pas ketë ngusht që të kjerve që s'kam që ka me bo. Që tu që e në zona vendin, a është të kuqe. Ngroj mëre. Ngroj lëse si ka din më ka ka për shpinda shumë. Që tu. A që pëtaj se s'pët dishe ti send. S'pët dishe ti qenë elefanta. Kuk. A që këmë ti vrojmë që t'jenë ka fish. Njezit. Ti masakrojmë. Ec. Që kjo në gjyrë pirin fort. Ec ma shpejt. Keni që tu masakromi. Kështu veç tu ishtu. Keni! Qu mëre? Ej! Debil! Qu? Do në kill me? S'muj me droja dhe me dasht. Veç me bot diçka qështu. Pshamu kështu. Edhe. E, tash në është ta muj me dvra. A, edhe ty. Edhe ty, kafishin e prisha se që. Se që kuj, kur jëmë konu në njeri, që kuj shefi i kafishit në kare. Tash, jëmë elefant edhe. Qare, qarë të që jeje. Tash, jëmë elefant edhe. Nuk ka, që ka me mbo. Ose ka me mvra. Po me mres mundet. O mora vesh. Po mora pas mora. Ate ti rejel dhe civil qëtu që. Sorry. Sko sorry këto. Shok, ma mërmenja. Si u ka pëlqy që kjo video. Mosër me bo share, like, comment. Edhe nesër vinë 2 video të mira. Shrimi të nashme.